pak problematike në fakt me titullu një ligjë për mbrojtjen e vlerave të UÇK-s. Sepse ka konsenzus popullor që UÇK-ja është vlerë. Dhe UÇK-ja nuk rrezikohet ekzistenca e saj, nuk mund të mohohet nga askush. Ata njerëz që kanë qenë pjesë e UÇK-s janë populli, janë këta që dalin prej fshatrave, qytetëve tona. Shumë prej tyne kemi edhe familjar, kemi fare fjesë të tjera. Tash nuk ka një rrezik në Kosovë që i kanoset UÇK-s. Kush e rrezikon? Kjo është e para. E dyta, mendoj që ky ligj në një farë forme dhe falsifikon historinë e UÇK-s. Dhe ka deformim të historisë e UÇK-s. Sepse në plan të parë, si më të fuqishme në nxjerr aty drejtorinë politike, për çka nuk është e vërtet, drejtoria politike ka qenë si të drejtoritë tjera aty. Njëna për nëmë drejtorive në kuadrë shtabit. Dhe shtabi përgjithshëm me komandant, me dije struktura e saj, dhe pra po kthejmë aty të fillimi, ky nuk rjedh, ky ligj rastësisht, tash, po kjo lidhet me zhvillimet në Hagë dhe me friksimin e njerëzve për të folë. Edhe pse kjo ligj është deponu në 2018. Ska lidhe, sepse aktivisht... Pre 2015. Pre 2015 ne jemi në këtë vorbul të zhvillimeve. Po, ajo që është më e rëndësishme është se nuk ka ligj që i detyron njerëzit për shemull, gjapin zharkun me qujt me emën tjetër pos kriminel. Pavarësisht që ka qenë ajë në UÇK. Ka qenë UÇK, ka dhonë kontributin e vetë, por na, nëse i thomë gjapin zharkut kriminel, kjo nuk do të thotë që neve me na ndalu një gjatë të tilë, vetëm pse ajë ka qenë në UÇK. Dhe gjapirat tjerë, që janë të shumë të këto, të cilët fatkecështë janë njerës mazullumqar të këti veni, e kanë reziku UÇK-n. Nuk e kemi reziku ne, nuk e kanë reziku popullin, nuk e kanë reziku askush. Dhe ta shihet i debatin mes figurave qendrore të UÇK-s. Ku zhvillohet ky debat? Ku është mosbesimi tyne? Ata friksohen për njënit tjetër se kush ka po fletë në Hagë. Dhe nëse dikush e rizikon atë që quhet UÇK, e rizikon vetë që ajo strukture atëhershme, e cila e ka sjell edhe debatin në këtë pi ku jemi tash. Nuk ka këtu asnjë dilemë rrëth kësaj qështje. Dhe nuk ka ligj që neve, kush do, qëfar do që me ndonë, që janë dalën me thonë mendimin e vetë. Nëse unë thonë diqka, natyrisht, ka ligjë për këtë punë, është ligjë për shpifje dhe fyrje, dhe i nënshtrohesh një procedure, dihet kush mundet me të padit, nëse ne son të këtu po shpifin për UÇK-n, është dikush që përfatëson trashegimin në UÇK-s, që në këtë rast janë shoqatat e luftës, mundet me na padit në gjykat, me shku atje, me dhonë përgjithsi, për deklarimin, po jo tash me kriminalizu, sepse shpifja dhe fyrja është dekriminalizu shumë kohë ma heret. Dhe shiti aty, kur e lexojmë për mbajtjen, që për mu është pak edhe problematike niveli i dijes se aty në juristëve që e kanë hartu. Aty, po e parafrazoj, thuhet se shkelja e këtij ligji gjyko trajtohet me ligjet në fuqi. Cëllat janë ligjet në fuqi? Cëllat janë nuk ka vepër penale që shkaktohet me ante deklarimit në Kosovë. Vetëm në rast se ja rizikon jetën dikujt edhe rizikon sigurin këmtare. Këto dy raste ka vepër penale. Nuk ka vepër penale tjetër që dikush mundet me kry me të folu nëse me të shkrum. Dhe këtë i përpichesh me një qasi ligji njerëzve me au kriminalizu fjallin e ty në të lirë. Natyrisht, fjallin e lirë ka regula, ka kufizime të cila duhet të bazohen në një të vërtet. Dhe kur fletë dikush, këte e bazohen në një të vërtet, nëse në kur gjë tjetër, në të vërtetën e tina.
dhe ne kemi folë këtu, edhe unë kam e përsërit, shumë e shumë herë, se nuk ka ligj që mu ma ndalën, se unë me thonë se rastin Bellanica, ata dy fshatarë të pafajshëm, i ka vra dikush edhe përgjithsin e ka marru që këja. Nuk mujmë, qka në ndalën? Ekzistojnë dokumentet publiket qysh mune shte në 2020-ën, mi andalu dikujt me përmen këtë fakt, derisa në 98-ën kanë shu vetë komunikat për këtë dhe kjo është arsyja që ky ligj i ka shqetësuar zakonisht shumë fillimisht ambasadën amerikane, gjermane dhe të tjera dhe të cilet kujdesen për demokracinë këtë vend dhe pa ndikimin edhe pa shtytjen e tyne demokracia të na është e rrezikuar.